Shumë të nderuar të pranishëm, i nderuar Zoti Kryeministër Kurti, i nderuar Azëvendës Kryeministre, të nderuar kryetar të partive politike, përfaqësues të organizatave ndërkombëtare, i nderuar ambasador Hovenier, ambasador Bowman, ambasadore Soderberg, të nderuar kryetar të komunave, deputete dhe deputet, përfaqësues të shoqërisë civile dhe të gjithë ju pjesëmarrës. I gëzohem kësaj dite dhe bashkimit të forcave me NDI dhe të gjithë ju për të organizuar konferencën e fillimit të edicionit të si vjetëm të javës së gruas. Më kujtohet qysh fillimi i organizimit të javës së gruas, e iniciuar nga shumë nderuara ish sekretaria e shtetit Zonja Albright, dhe që nga atëherë, java e gruas është një prej aktiviteteve që më ka përcjellur përgjatë një pjesë të madhe të karrierës sime politike. Po atë sa jam munduar unë të ndaj nga jeta dhe përvoja ime politike, me pjesë marset në edicion pas edicioni, po kaq shumë kam mësuar e jam pasuruar në përmjet përvojave, historive e përjetimeve të grave dhe vajzave e pjesë marsve të tjerë që kanë qenë pjesë e javës së gruas. E përbash këta e këtyre përjetimeve, mësimeve e shkëmbimit të përvojave tona, në shpihet të një konkludim. Ajo është që demokracia kur nuk është një projekt i përfunduar. Ajo që e dim sigurisht është që demokracia është në vjeli më i lartë i organizimit të mirëfillt, të barabart, dinjitoz e gjithë përfshirës politik, social e ekonomik. Por e dim po kaq shmirë që kjo mund të arrihet vetëm në përmjet bashkëpunimit, koordinimit, komunikimit e investimit të vazhdueshëm në rritjen e nivelit të demokracisë, ruajtjes, promovimit dhe përhapjes së saj. Në mars të vitit 2021, në takimin e Komisionit të Kombeve të Bashkuara për statusin e grave, zëvendës presidentja amerikane Kamala Harris tha: "Statusi i gruas në shoqëri tregon statusin e demokracisë. Statusi i demokracisë gjithashtu varet rrënjësisht nga fuqizimi i grave. Jo vetëm sepse përjashtimi i grave nga vendimarrja është një indikator i një demokracie me të meta, por edhe sepse pjesëmarrja e grave e forcon demokracinë. Dhe nuk ka se si të thuhej më mirë e më qartë. Demokracia mund të quhet vërtet demokracie mirëfillt vetëm atëherë kur secili zë dëgjohet, kur askush nuk lihet pas, kur individ e grupeve të caktuara të shoqërisë nuk përjashtohen, kur të gjithë luajmë e veprojmë në teren të barabartë, e kur gratë dhe burrat janë vërtet të barabartë. Vetëm një demokraci gjithëpërfshirëse është realisht një demokraci e qëndrueshme. E që t'ja dalësh në këtë drejtim, atëherë duhet vërtet të besosh. Por asë të të besuarit nuk mjafton në vetvete, nëse nuk punohet me zell e me ngulm në këtë drejtim. Prandaj jam e lumtur të jem sot këtu, sepse e di që se cila e se cili prej jush, jo vetëm se besoni, por edhe punoni çdo ditë, se cili në mënyrën e vetë në këtë drejtim. Të përfaqësosh Republikën e Kosovës në samitin për demokraci, ishte realisht një detyre letë, sepse përfaqësoja një ndër demokracitë më dinamike në Evropë. Por dua të sqaroj më një herë, se jam plotësisht e vetëdijshme se pavarësisht shenjave të qarta të progresit, ne kemi ende shumë punë për të bërë, për të përmirësuar nivelin e demokracisë në vendin tonë. Por, kur je përfaqësues e një vendi me popull kaq paqëdashës dhe promovues të demokracisë, puna drejt përmbushjes së zotimeve të bëra bëhet realisht shumë e lehtë dhe më e përballueshme. Gratë dhe vajzat nuk janë vetëm ajo pjesa tjetër e shoqërisë. Ato janë vetë shoqëria. Gratë dhe vajzat kanë dëshmuar kaq shpesh e kaq sistematikisht që ato e bartin realisht barrën e zhvillimit ekonomik, të sfidave sociale, të paragjykimeve në politikë, të padrejtësive në tregun e punës, të pabarazive në ndarjen e pasurisë, të diskriminive të dyfishta brenda grupeve e komuniteteve të caktuara shoqërore e çdo gjë tjetër. Por gratë dhe vajzat po kaq shpesh kanë dëshmuar që gjithnjë ja dalin. E kur nuk u jepet mundësia për të shprehur shqetësimin, kërkesat apo mendimet e tyre, ato asnjëherë nuk dorëzohen.
Do të ketë gjithë një një zë që do të flasë për to, do të ketë gjithë një një karik shtesë që mund të shtohet rrëth tavolinës, e do të ketë gjithë një një forum tjetër ku ato do të gjenë mënyrën që të shprehen. E përderi sa barazia gjinore nuk shihet si procesin atyrshëm, por gjithë një si një përpjekje shtesë, gratë dhe vajzat zdo të reshtin së përdoruri gjdo mjet e hapsir për të shprehur qëndrimet e tyre. Këtë u a kërkoj edhe të gjitha juve sot. Por, edhe të gjithë djemve e burrave që janë sot prezent. Bëhuni edhe jo, mundësia e munguar për gratë dhe vajzat për t'ju siguruar atyre pjesëmarrjen e drejtë dhe të barabartë në shoqërinë tonë, në proceset vendimarrëse e në projektet zhvillimore. Besoj se dëshmitë flasin vetë, por do t'a them sërish këtu. Kur e përjashtojmë gjysmën e njerëzimit nga gjenerimi i ideve, i mendimeve, i vendimeve, ne humbasim rastin për një botë, një shoqëri dhe një demokraci me potencial transformues. E fatkeqësisht, ajo që është më shqetësuese, është fakti se përjashtimi i grupeve të caktuara të shoqërisë, e në veçanti i grave dhe vajzave, shpesh nuk ndodhë qëllimisht apo për arsye keqdashëse. Shpesh herë shoqëria bie shpesh në kurthin e diskriminimit si pasoj e mungesës së të dhënave që prezentojnë dimensionin gjinor, si pasoj e mungesës së storjeve të promovuara e të publikuara të vajzave dhe grave, si pasoj e mungesës së prezencës së tyre në kanale programe televizive, pra me një fjalë vjen si pasoj e mos tregimit të historisë së grave dhe të vajzave në përmjet të dhënave dhe tregimeve. Andaj pokajt sa janë të rëndësishme ngjarjet si java e gruas, ku ne i ndajmë historitë dhe përvojën tonë dhe të atyre që punojnë krah për krah me ne, duke shpresuar që sa do pak të inspirojmë vajza dhe gratë të tjera të na bashkangjiten në këtë rrugtim, pokaq e rëndësishme është mbledhja, gjenerimi e publikimi të dhënave gjinore për të garantuar barazinë dhe gjithëpërfshirjen. Kjo sfidë nuk është vetëm e jona, por fitoren mund të fillojmë të korim gradualisht e dit pas dite, duke filluar nga familje tona, vendet e punës, lagjet në të cilat banojmë, qytetet në të cilat punojmë e kështu me radhë. Demokracia ka nevoj për besim në të, po aqë shumë sa ka nevoj për regula, për ligje e për politika, e të cilat do të mund të jenë të drejta, vetëm kur ka të dhëna, rrjedhimisht statistikat të ndara edhe për burrat edhe për gratë, si dhe për komunitetet e ndryshme në shoqëri. Andaj sot, përveç apelit për punën e përditshme, për të sfiduar mendsin për mes të shprehurit dhe shkrimit, apeloj po kaq shumë që të gjitha këto të bëhen duke u bazuar në shifra dhe të dhëna të dokumentuara. Demokracia ka nevoj për të dhëna gjinore, sepse vetëm në mënyrë të tillë ka gjasa të vërteta të bëhet vërtet demokraci gjithëpërfshirëse. Të dashura vajza dhe gra të nderuar të pranishëm, nuk mund të mbaj një fjalim para jush sot e mos të ndërlidhe me atë se çfarë po ngjan në Ukrainë. Zhvillimet aktuale në Evropë po dëshmojnë se demokracia është vazhdimisht e rrezikuar. Zhvillimet aktuale në Evropë po dëshmojnë po ashtu se apetitet e armiqve të demokracisë nuk njohin kufi dhe se kanë fare problem të sfidojnë demokracinë në mënyrë aktive. Për ta, demokracia dhe përhapja e saj janë rreziku i drejt për drejt i mendësive dhe politikës së tyre autokrate, ekspansive, imperialiste e hegemoniste. Kosova dhe populli ynë i ka ende të freskë të kujtimet e luftës dhe sot zemrat tona rrahin fort për balë ekraneve televizive e telefonave gjërsa shohim imazhet që vinë nga qytetet dhe vendet e ndryshme në Ukrainë. Sikurse edhe në çdo luftë tjetër, ato që më së shumti i vuajnë pasojat janë gratë dhe fëmijët. Andaj sot, përderisa flasim për rëndësinë dhe punën që mund ta bëjmë së bashku për ruajtjen dhe promovimin e demokracisë në Kosovë, duhet po ashtu të rikujtojmë gjithnjë se vlerat demokratike dhe vendet demokratike do të triumfojnë vetëm kur në thelb të punës sonë qëndron bashkëpunimi, bashkërendimi dhe koordinimi. Po aq sa është e rëndësishme gjithëpërfshirja brenda kufive të një shteti për mbrojtjen e demokracisë, po kaq është jetike integrimi, fuzionimi dhe koordinimi veprimeve për tej kufive tanë, pra me partnerët tanë, mënyrë që të garantojmë dhe mbrojmë demokracinë në çdo cep të Evropës dhe të botës. Vajza e gratë dashura,
Shumë nga ju tashmë e keni të qartë shijen e përfshirjes në politikë. E di që jo çdo herë ka qenë e lehtë. E di po ashtu se për disa nga ju që ende nuk e keni filluar këtë rrugëtim, hezitimet për angazhim aktiv mund të jenë ende të shumta. Por mos harroni se një gur i larguar nga ju, nga rruga, është një gur më pak për ato vajza dhe gra që do të vinë pas jush. Po ashtu, një dorëzim shtes nga cila do nga ju, është një motiv më pak për ato që do të vinë pas jush. Prandaj se cila e kemi barën që ta bëjmë ndryshimin për të garantuar gjithë përfshirjen. Por po kaq kemi nevojë për secilin burr dhe djalë në këtë dhomë e për te i kësaj dhome, në shtëpi, në punë e kudo tjetër. Jo se nuk ja dalim vetë, por sepse së bashku ja dalim shumë më mirë. Demokracia ka nevojë për gjithë përfshirje, e kjo ka nevojë për besim, për vizion dhe për guxim. E di që të gjitha këto elemente janë në këtë dhomë sot, por për të diskutuar akoma më shumë se si mund të shëndrojmë këto veti e fuqi në vepra e në ndryshim, me padurim pres që të përfshihem në një bashkëbisedim me ju nesër në sesionin e paraditës. Gjersa sot me panelet e diskutimit në vijim, ju uroj angazhim aktiv dhe përmbajtësor. Ju faleminderit të gjithëve.